Mui i më shires, prap na pas ka ardh, në një magjet vjetër, si tet mjeli bardh. Në një sofër të madhe, buka po gatuhet, lutja me e bukur, në një kull po thuhet. Në kohën e syfyrit, shtronë sofrë një nanë, por buka e saj, mbeti e pangranë, nuk ka meja pa, dritën as një dite, kushe për gjak sofrën e nanë zahide. As ngjyra e lëmsa dhe të krej djetarve, s'mjafton me shkru vargjet për fmit e jasharve. Për ditët kur djelin e ndjel për se pan, për netët kur buka mbeti e pangran. Për lapsat e tyre që shumë fjallë si shkruan, për facet e librave që nuk i lexuan, e shkronja t'i lan, pa imsun këtjer, që fëmit e tjer pa shkru mos me mbet. Fëmit e jasharve luftoj në ersir, mujin e mëshirës me njerës të pa mëshir. Ditën zilja shkollës kur ifto në klas, ma pak se gjdo dit nëzonsa ka me pas. Emrat e mbi emrat, ah, kur do të thuhen, mungesat arsyeshme, ditar s'do të shkruhen. Në bankat e shkollës, betën a betaret, shkronjat nuk mjaftojnë me shkru për jasharët. As ngjyra e lëmsa dhe të krej djetarve, s'mjafton me shkru vargjet për fmit e jasharve. Për ditët kur djelin e ndjel për se pan, për netët kur buka mbeti e pangran. Për lapsat e tyre që shumë fjallë si shkruan, për facet e librave që nuk i lexuan, e shkronja t'i lan, pa imsun këtjer, që fëmit e tjer pa shkru mos me mbet.